Ja, cili? Ja, Vetëvendosja kom bubin. Se unë maj mesmin, maj mesmin n'shpi teme, ka talë. Bubi e Vetëvendosja? Po se mbaj mesmin në shpi, e man rregullin në shpi unë. E president kush është atë të jo? Ja, president e kom tjetër. Ko? Nuk, ja se e du Vjosën se na ka pshtu. E vërtet? Jo, tas ma, pse pështit me politik me full? Lum Kosova si ka dy vetë. Kon? Shko në Gjermani, shko në Francë, shko ku dush, a penin shka përthojnë për Albin Kurtin. E me paku i kesh nuk i kish morë 50 e kusur për qind. Bravo, bravo, e vërtet. E, me shumë munën. E për jo se qka... Jo se asmuni, a jënë të në në shtetet renë, të shku jo se asmuni të full. Gruja e dhe anglishtin e ka kry shkollën... Tha ishin për jo se si ka raportet mira, mo Trumpi për... Ajo renë është, ja, renë, ja, dhe si ngojmë renë. Na shqiptarë në mësu mi mshel, që së thëmë, shtekat e huj, me thera, me hongër bukën tonë, me mojë djertin e huj, Vjosa Osmani, unë shkapini, unë ngoj gjermonë që televizionin, ma për, adin... Qka thojnë gjermanë për Vjosën dhe për Albinin? Vjosa e Albinin Ballkan, halo, sukun, as kanë me ardhë, si Vjosa... E qka mendojnë Austriak për ta, drejt, ka se Austriak, Gjermon, Francez, tonë menojnë për ta, Boft gabim shqiptori që tash, mes me qitë Vjosës, sukur si ja kanë qitë... Sukur për Albinin, po. Kuna? Sukur Albinit që ja kanë qitë Vjosës. E, sukur Albinit, kisha to Haradinit. Sukur Albinit, gabimi ka me ko majmun. Do të me votu Vjosën, po thua? Duhet me votu Vjosën, se Vjosa nuk ja nis pej funi mo. Vjosa u ardh nalt, tash veç të i kontrollu, është cili shtet me na pranu, cili shtet me, shka me bo me naton, e din zoja anglishtën sukur shqipën, Uj, po. Tullmaç nuk i vynë, për parim ka gjithkun, e pse me a nol drejtën e saj? E kënë të me shtin vend Vjosës ti? Ka në kështë shtin të vend Vjosës, kërgana? Gjyllin e Sadik Gabelit. Pra, da s'ke më të mirë se Vjosën, ku në ki? Viktor, që këne ka po 8 me 2. Jo, po ku në kini? Gjomë në një. Po veç aja gjylla që thua ajo nuk është kuvend. Ha? So, po qasi gjoni, pro. Gjoni qasi, shtini, merë një rrugë. Që e vërtet vëlloj, ti i qeni. Që ti i qeni. E ko, shumë, unë e keshte, të krejt mjekët e Kosovës veterinarët i kum kërku. Zdike, këto zdi, thash për vllai, keni morë krejt Shqipni falc. Kur më thani do jemi, o dan, tha më shko me qenë kërkun. Shko, tha, A më po gëzohet edhe kë kur peliftan Vjosën që që po gëzohet? Kur tak, e qitin tavolin, ja shtrilli, drejt, tak, s'kam më problem me qenë. Që e ky u konë në Gjermoni në rrugë, më tha ku më shku... Pi Gjermoni se ke prua? Ja, ky u konë në rrugë në Gjermoni, kur u konë konë ma thynë e qësoj, edhe më tha shkon të Trstenik, filthës nuk jom këtu, jom në Gjermoni. Që më të gjallë mos. E që arsimi edhe Viktoris s'po ja prishin. Kuna, po jo prishte, gjona një. Gjona një. Unë s'ja prishi, jo. Jo, po gjona një. Po ja prish ajo. Ose dana? Po. Ja, mirë. Qyre, po ka të edhe një. Hajde, po. Unë jam për jordën rojt Negrafc, Drenicës. U Hashimin e kom.